Kur vendosët fejoheshit? Unë kam përshyën kësajt mund të përgjigje mund se hetë lirë se erdi si surpriz. Si që tham, lidhja ishe shumë e qëndrushme, shumë e bukur, do në gjërat erdhën shumë natyrshme, do në dakord koha kalon dhe për motive më te për do në jo ndjenja shka për shpirtrori edhe koha e fejesës u zjatë ose dita e propozimit. Unë kisha, nuk e kishim diskutuar në njëherë, ose ishte temë që nuk, edhe kur hape nuk është se e diskutonim... Për kodë gjatë? Gjatë. Unë pritësa që të blia unazën, dhe në moment që kisha unazën, do bëja dhe propozimin. Kështë që do në ajo që e zjatë ishte faza e blerjes unazës, dhe është surpriza e dytë e vetme që i kam bërë në njëherë e dlirës, përse është tip shumë i vështirë për të surprizuar. Nuk i shpëton gjëz zakonisht. Ke ko, ke shumë ko për para. Do këtë gja impenjim edhe mund, po është gjë që realizohet dhe vjetë pra një viti, pra afer datës lidhjes tonë në jallë, me një ditë diferencë, sepse ishte dhe data shumë interesante, ishte 8.8.2008, pra, dhe teta është numër infinitit, që është numër i bukur. Do me thënë, bas 4 ditësh, ju keni për vjetorin tuaj të 5? Po, për vjetorin të 5 të lidhjes e kemi bas 2 ditësh, dhe për vjetorin e partë fejesës, bas 4 ditësh. Do me thënë, ne e fillojmë festën këtu sonte, dhe vazhdojmë një jalë, të gjithë bashkë. Shumë lejtë. Po, të dëgjoj pak të momentin e unazës, se ishte interesant. Kështu që në momentin që kisha unazën, bete vetëm për të organizuar le temi, ose për të menduar mënyrën e dhënjes unazës. Edhe ato fjallët që duheshin thënë normalisht? Fjallët, them drejtën, nuk i mendova. Për ato ishe i sigur që do vinin mirë? Jo, e lash më mirë të ishin spontane, sepse spontanitetin nxjerr më mirë atë që do të thotë edhe më originale. Zemra, dhe më original, është më natyrshme. Do më dhe lasht të shpresha si të ishte momenti, pra në bazë momenti, dhe duke ditur që dashuria është pa diskutim pa fund, isha i sigur që fjallët do të ishin nga më të bukurat. Dhe nuk e dija, kam shpresoj të kënë pëlqyer, po, dhe besoj efikase se të përgjigje ishte po, kështu që... Po, për para se të thonit pon, ne dhe publiku jemi shumë kurios për fjallët që ke thënë ti. Ku ishte vendosur unaza, pse... Jo, këto detajt i thotet lirë, se do në... Të marim dhe përjetimin e dlirës? Marim përjetimin e dlirës. Unë i bërë e ndimoa, falenderoj mi që më ndimuan dërsa u realizua gjëja, edhe përjetimit... E ndimuan praktikisht të gjithë, e dinin të gjithë përveç meje, dhe unë shia në fakt para nisjes në ustim, shia një busjeshe në fytyrat e gjithë miqve, dhe thoshe të që kanë, por nuk më shkon të mëndi absolutisht. Ishte edhe një periud dhe vrullëshme, se në këshu i nisim gjithmonë në një ditë pushim që marim, gjithmonë me vrullë sa më bëllim ato punët. Dhe nata ishte perfekta, ishte nata në cilën bine njët, një nga ato netët e verës, ishte natë gushte në cilën, është natë e famshme që bine njët, re dhe shi nuk ishte këse rade, qjeli ishte absolutisht i kthjellët, dhe në një vënd shumë të lartë, në një taras, unë në mes të natës, gjej Gertin që më thret dhe më thot, hajde shkojmë pak aty lartë, se ka një pamje shumë bukur, dhe unë nisem po shumë vonë, e lëmë, e shojë në mëgjes. Jo, thot, hajde se ka diçka, ka një pamje shumë të bukur. Dhe shkojmë, në taras, dhe unë nuk shoh asë një gjë, dhe më pas shoh një ambient aqë të bërë aqë bukur, dhe me aqë dashuri,
të mbushur me petale, gjithçka ishte perfekte. Pra ishte një skenë e krijuar për ne. Pastaj? Pastaj unë kuptoj që kishte diçka dhe në moment Gerti nxjerr nga xhepi një guack perlash. Ishte goxha e madhe, një guack tamam ngjyr perle. Me simbolikën e asaj që ne jemi lidhja jonë ka filluar në det. Gjithçka e jona është lidhur me detin dhe hapet guacka dhe del një unaz shumë e bukur. Që u shoqërua me fjalët? Që u shoqërua me fjalët do të dua përgjithmonë. Do martohesh me mua? Dhe një sër fjalimi, i cili sigurisht që përfundoi me tre ponjëra pas tjetrës. Ishte nat e mrekullueshme dhe unë do ta mbaj mend gjithë jetën, sepse ishte shumë e bukur dhe mbi gjitha ishte një gjë organizuar nga Gerti në radhë parë, po edhe nga miqtë që na duan më shumë dhe ishte një surprizë super për mua, shumë e bukur. Fillimi ka qenë shumë i bukur i fejesës. Në familje bët diçka, bët një fest, apo thjesht një njoftim zyrtar, që ne tashmë kemi marrë vendim për një gjë shumë të rëndësishme tonën dhe duam thjesht aprovimin tuaj. Në familje tonë kanë dhe një njohje të tërshme, duhet nga kohët e gjimnazit, po edhe njohja me prindrit e njërit apo prindrit e tjetrit, ka ardhë goxha natyrshëm pa ato ritualet, këtë dhjën pirje e kafeve, këtë tjetra, vizita, këtë tjetra, dhe më kemi njohur në festa familjarë, që ose në ditlindja, po gjera tjera, dhe ka ardhë natyrshëm, kështë që dhe kjo gjithë dhe ishte thjesht një oftim, kam përshtypjen që duhet të bëjmë një fest si do gjithë tjetë, po për mua ishte, dhe më fejesa është dakord, ajo pjesa e ritualit ose festës është shumë e rëndësishme për familjet që të festojmë dhe të gëzojmë bashkë, po për mua është një gjë e jona, dhe më qëfar kemi bashkë, që dhe më ishte, dhe kur e bëra këtë gjë nuk është, dhe temi, po anashkaluan këto gjërat tradicionale, do thoja, do në shmërëndësish me fejesa jonë për ne të dy, se sa për tjere, do thoja. Me gjitha të prapë, pjesa e fesës apo e traditës duhet ruajtur, për ishte thjesht një oftim pas sajtë. Unë më përmua rëndësikisht e që kisha marrë ponë, kështu që... Të spërmbash e më të kina të moment, të spërmbash. Me që jemi kësaj rrugë, kur keni vendosur të martoheni? Do të deklarojmë datë në martesës këtu në histori dëshurie sonte? Në periudën, jo datë. Periudën, që dhe ne të dim të marim masat, mos kemi angazhimet tjera. Datën dhe të qojnë e ditë pa shi, kështë gjë. Nese, edhe shiu nuk është e ju ka sjellë dëmë, a? Si që tonë shiu bereqetës, kështë gjë. Pra ndepo themë. Jo, besoj vidin tjetër, do në pranverën e vidit tjetër. Në pranverën e vidit të ardhshëm.